Siç e dim tani më, Egli Tako është rikthyer në shtëpinë më të famshme, por me një qasje komplet tjetër. Së fundmi i ftuar në një emision, mikesha e saj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka folur rreth situatës së Eglit, arsye pse ajo vendosi të rhyente sërish dhe gjithashtu është ndalur edhe tek raporti me Gjestin. Me Eglin jam njohur 6 vite më parë në Korçë. Ajo është një vajzë shumë miqësore dhe ka një energji të paparë. Unë mendoj që Egli u rikthye për Eglin. U rikthye pasi mënyra se si Egli doli nga shtëpia më e famshme në Shqipëri nuk ishte mënyra e duhur. Doli nga dhoma rrëfimi duke qarë, e ngarkuar emocionalisht nga një gjendje gripale. Mendoj që u kthye sepse për atë ishte sikur kishte humbur një betejë dhe jo luftën. U rikthye që t'i tregonte vetes së saj që është e fortë dhe mund ta përballojë edhe një herë lojën aty brenda. Mendoj se bëri mirë. Shumica nga ne nuk donim që Egli të rikthehej. Shoqëria dhe familja, Egli ne priste shumë dashuri dhe shumë projekte të bukura jashtë, por ishte vendimi i saj dhe ne e respektuam. Ajo gjithmonë ja ka dalë situatave si jashtë, po ashtu dhe brenda në shtëpi. Mendoj se është shumë artikuluar dhe ka argument, është aftë që të përballoj biseda. Mendoj se rikthimi i saj ishte shumë i fuqishëm. Unë kam folur me Eglin që ditën e parë që Egli doli nga shtëpia nëpërmjet telefonit të familjarëve sepse nuk i kishte telefonin ato 4 ditët e para. Egli meritonte që të qëndronte në shtëpi, por jam e lumtur që bëri një hap pas, të reflektonte dhe më pas vendosi për të rikthyer dhe për të vazhduar rrugëtimin e saj.